zonja kryu inspektore. Nderuar bashkë qytetar, sot kemi për vizit në qarkun e Dibrës, e nisim vizitën në matë të ministrit të brendshëm zotit Sandër Leshej, dhe drejtorit përgjithshëm edhe të zonjës Bicej. Në agjendë ministri paraprakisht ka problemet e rendit, pushtetit lokal, kontrolën e territorit, punën e strukturave për luftën kundër kanabisit dhe problemet tjera. Ne ju urojmë mirë se ardhin sot në këtë takim. Ju bëjmë dije se sa po kemi mbyllur një etapë vështirë si për gjithë Shqipërinë, problemin e emergjencave të fatkeqësisë natyrore. Për fat të mirë, qarku i Dibrës gjithkohës kanë jetë në zonën e gjelbërt, në periferi diku në Rak patëm dy raste shkputra që sot edhe ato nuk janë aktiv. Duhet të falenderoj me këtë rast të gjitha strukturat e pushtetit vendor, edhe të drejtorive vendore këtu që përfaqësohen në mat, për punën e mirë që kanë bërë gjatë kësaj kohe, për koordinimin, për shërbimin që u kanë ofruar qytetarëve, e gjithë, po kështu edhe policisë shtetit në respektimin e gjitha protokolleve dhe detyrave të tjera. Në vijim ju uroj një vizitë të suksesshme, edhe njëherë mirë se erdhët, edhe uroj suksese. Fjalën i nderuar zoti ministër, i nderuar zonë deputete, i nderuar zoti prefekt, i nderuar zoti drejtori i përgjithshëm policisë shtetit, i nderuar zonë drejtoreshe i Nukut, njëherë ju uroj mirë se ardhjen mat. Unë do të bëj një rezume të shkurtër në për pjesën e bashkisë mat. Bashkia mat është ndarë në 8 njësi administrative me 39.000 banor, me 52 fshatra, një bashki ku 6% zonës e ka zonë rurale, një bashki me problematika jo të shumta, por ka dhe problematika që në disa sektor mund t'i shtjellojmë edhe më vonë. Bashkia gjatë pjesë Covidit ka pasë që shushet edhe prefekti dy zona me raste të izoluara, të mbarta, të importuara nga Kruja dhe Tirana. Fatmirësisht vazhdojmë të jemi zonë gjelbër, edhe të dy raste në dy fshatrat Batër e Madhe dhe Urak janë zona që u izoluan edhe të gjithë rastet kalun drejt shërimit. Gjithë kjo kohë pandemie ka kalu pa problematika tjera. Falenderoj edhe ndërveprimin e gjithë strukturave, edhe pushtetit qendror dhe pushtetit lokal, ku falë të bashkëveprimit kemi pas një punë shumë mirë, ku dhe thirrja që ju bëj qytetarëve u zbatu dhe më shkasti falenderoj në këtë takim. Problematika që kemi pas gjatë vitit dhe bashkëpunimi që kemi pas me policinë shtetit ka qenë korrekte, kryesisht në pjesën e pyjeve, në pjesën e tani që filloi pjesa e kontrollit territorit që është një bashkëveprim midis të gjithë strukturave dhe aktorëve që kemi në bashkinë e Matit. Kemi pas bashkëveprim, ndërveprim të saktë, nuk kemi pas problematika të rënduara, po ta marrim për pjesën e pyjeve është bërë një punë e shkëlqyer ku paligjshmëria e pyjeve ka vajt drejt në nivelin 0, po të shikojmë vetëm 6 mujorin e parë të vitit apo 3 mujorin e fundit të vitit 2019, shikojmë që kemi rastet ndaluara, sekuestruara, bashkëpunim midis policisë shtetit dhe bashkisë dhe strukturat e bashkisë madhe të drejtorisë pyjeve dhe bujqësisë. Edhe në pjesën e territorit, ku të pjesës kontrollit territorit, bashkëpunimi ka qenë shumë i mirë. Shikojmë që pjesa sipas atyre ndarjeve që kemi bërë në bashkëpunim me kontrollin çdo 2 javë që bëhet ka pas efektshmërinë e saj. Shpresojmë që mos kemi raste të probleme të mbjellës kanabisit apo probleme të tjera të këtij fenomeni. Ju faleminderit dhe ju jap edhe fjalën. Një mirë dita të gjithëve, faleminderit që jeni mbledhur dhe është kënaqësi që më jepet mundësia dhe në këtë ditë kaq të bukur për të ardhur mat. Nuk kam çaj them, po them mat. Ka thënë shumë gjëra në kuptimin e një krahine të madhe, të lashtë, me histori, me kulturë, me traditë. E për vetë vërtet një krahinë që është afër krahinës nga vijë unë, kështu që kam shumë arsye dhe shumë, e në fakt kam edhe shumë nipa në matë. Në fakt kur vjen këtë luginës, çdo njeri që kalon, sidomos në këtë stinë, përjeton një emocionet veçanta, sepse është një ndër luginat më të bukura në Shqipëri, më gjerë mund të them, lugina
e matit dhe gjerasin të ftoj ata që ndjekin përmes medjave që të nxitojnë për ta shijuar këtë luginë sa më shpejt, ata që s'e kanë parë dhe besoj që janë shumë që s'e kanë parë luginën e matit. Ta kalojnë një fundjavë ndoshta për mat e të përfundojnë në dibër, sepse dal nga dal ndoshta mundësia për të kaluar nga lugina do të reduktohet për arsye se alternativa që po ndërtohet përmes rrugës Arbrit do t'u heqë mundësinë shumë njerëzve për ta përjetuar, për ta shijuar luginën e matit që është vërtet një thesari vërtet. Dhe sigurisht që shpresojmë që edhe kjo alternativa re, pra rruga e Arbrit të mbyllet ashtu siç po ecën në fakt, sipas planit dhe do t'i hapi një perspektivë krejt tjetër. Do ta ndryshoj komplet gjeografinë e matit, domethënë do ta ripozicionoj e matin, Borelin, Dibrën, krejt po me i përfshiu në mat, kur them mat, përfshihet edhe Klosi, nuk. Pra do t'i bulqizën gjitha kjo rrugë i nxjerr në një dritë tjetër. I kthen pothuajse në ua heqë atë profilin rural dhe i kthen në një adres tjetër, një potencial tjetër zhvillimi, por them që është ende koha për ta shijuar përmes rrugës vjetër, përmes luginës këtë krahinë të jashtëzakonshme të mrekullueshme. Sot fakt ne kemi ardhur në kuadër të një programi që po zhvillohet në përgjithë vendin për të diskutuar disa çështje që kanë rëndësi të madhe. Prandaj organizojmë takimin shumë me pjesëmarrje edhe të autoriteteve po edhe të publikut për të diskutuar disa çështje që i përmendën edhe prefekti dhe kryetari i bashkisë, i cili nuk e di a ka thënë apo s'e ka thënë, po domethënë me mua njihet prej kohësh. Dhe për diplomën e tij të paktën hyj garanton që është e saktë. Dhe kemi ardhur për të diskutuar disa çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me kryesisht me fushën e rendit të sigurisë publike dhe të territorit, që tashmë lidhen bashkë. Ju jeni të informuar që tashmë një pjesë të përgjegjësive të mbrojtjes së territorit që i ka patur IKMT-ja, janë zgjeruar për arsye se një pjesë e madhe e inspektoratit të pyjeve të mjedisit të Tujrave ka kaluar tashmë në përgjegjësinë e këtij inspektorati, nërsa vetë inspektorati i IKMT-ja tashmë është atashuar pranë policisë shtetit, dhe përthën, kemi ndryshime të rëndësishme në këtë fushë dhe duam që ti shohim se si po funksionon dhe të përpiqemi për të përmirësuar funksionimin në të ardhmen. Është me rëndësi të themi që kontrolli i territorit, domethënë është thelbi i përpjekjes për të kontrolluar burimin ton kryesor të jetesës dhe zhvillimit. Jemi dëshmitar të faktit që është lënë për shumë vite si prioritet i fundit ose i parafundit për shumë dekadë territori, po bëhen vite që ka një tendencë përmirësimi të dukshme, e shef vetëm nga gjelbrimi dhe nga hovi që kanë marrë pyjet, e shef të tendencë pozitive dhe e shef të sa me vlerë ka qenë ato investime ligjore që u bënë, e përpjekje ligjore për moratoriumet e për masat tjera, të cilat i kanë dhënë një frymarrje natyrës, florës, faunës, territorit në përgjithësi, duke i arritur shumë fish potencialin për jetë në normalit qytetarve, sepse në shkretir nuk jetohet. Ne na ke qëlluar të shofi dhe shkretira dhe kemi, nështë ju si keni pare kur mos i pafshi, por atere kuptoni se sarën si ka dhe i gjethe, edhe një bim, nërsa ne këtu të zotin a ka bekuar me një territorit cili është pa fund në pasuri, sidomos kjo zona ju e këtu, uj pa fund, një nër lumet e rëndësishën të vendit e ka burimin këtu, dhe mbrojtja atyre është detyre jashtëzakonshme, një prioritet i madhë, dhe ne do të angazhohemi fort. IKMT-ja, policia shtetit, e kanë tashmë në kryet prioriteteve punën për mbrojtjen e territorit. Kush janë rreziqet që na e kërcënojnë? Spari, rreziqet kryesore lidhen me papërgjegjshmërinë në shfrytëzim. Ata që shfrytëzojnë, ata që fitojnë nga territori, janë dhe dëmtuesit, mëkatarët nga herë dhe kriminalet më të mëdhej të tij. Nuk është përmendur për shumë vite fakti që nuk është përmendur për shumë vite realisht me seriozitetin e duhur dhe me forcën e duhur fjala krim mjedisor. Krimi mjedis është një krim i parashikuar nga kodi penal.
janë rreth 19 nene në kodin penal të Republikës Shqipërisë që parashikojnë krimin mjedisor. Dhe ne jemi të angazhuar, tashmë, dhe të fokusuar që në këtë fush të orientojmë burimet shumë të atë policisë dhe të IKMT-s, për të goditur fort. Të gjithë ata që presin degën në cilët jetojmë, jemi në të gjithë. Dhe masat këtu do të jenë të forta. Si që ju thash, IKMT-ja tashmë është e riorganizuar, po përfundon dhe një fazë të dytë të formatimit të plot në personel, dhe të gjitha degët territoriale ose lokale të IKMT-s do të jenë të atashura pranë drejtorive vendore të policisë ose komisariateve përkatëse dhe do të jenë në drejtimin dhe përgjegjësin operacionale të drejtuesve të policisë me qëllim që mos ikim në dy drejtime të ndryshme, po të ecim në një drejtim të dy institucionet dhe të godasin me fort me një shpatë që ka dy tehe. Një teh është IKMT-ja e cila godet në mënyrë administrative dhe tehu tjetër është policia që godet në mënyrë penale dhe duhet bërë qartë për gjitha ta që ende nuk e kanë kuptuar apo s'duan të kuptojnë që mjedisi dhe pasuria jone përbashkët është përbashkët dhe nuk mund të lejojmë të shkatrojë njëri apo tjetëri se do të pasurohet në mënyrë të parësyshme. Kështu që çdo goditje e policisë do të jetë shoqëruar nga goditja e IKMT-s. Do të thotë që për çdo kënd që kapet në shkeli në krim mjedisor, do të ketë paralelisht dy masa të forta, një ndjekje penale dhe një mas administrative të thekur, gjoba të forta, të pakundërshtueshme, të panegocueshme nga IKMT-ja, me qëllim që kjo çështje të kthehet në një prioritet të madh, me qëllim që dhe ata që ende se kanë kuptuar, ta kuptojnë që kjo është pasuria e qytetarëve shqiptar, madje jo vetëm e jona, po edhe atyre që s'kanë ardhur akoma, e brezave të tjerë, dhe ne nuk kemi asnjë drejt për ta shkatruar në mënyrë të papërgjeshme. Sidomos këtu mbetet çështja e pyjeve, sepse pyjet janë një potencial i jashtëzakonisht i madh i matit dhe i dibrës. Mbetet çështja e pyjeve një prioritet i madh. Kryetari i bashkisë tha me drejtë që ka përmirësime të dukshme dhe unë i falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar në këtë bashkin, policinë, të tjerë që janë angazhuar. Dhe pastaj janë ndotja e ujrave, e lumeve, do dim që kemi i pasurit jashtë zakonshme të cilin nuk mund të ashtëndrojmë në ujrat zeza, në kanal ujrat zeza. I kam kërkuar drejtori i qarkut të Lezhës një ditë që të vijë të më gjejë se ku është burimi i matit, shkoj me këmbë të shkeli dhe po i kërkuar dhe shefit komisaratit tani që të bëjnë bashkë të aksion që të shkoj një ditë të gjeni se ku është burimi i dumit matë fizikisht vetë, shkoni me këmbë atje për ta parë. Dhe kur ta shihni atje në burim, se çfarë mrekullie natyrës është, pastaj të kujdesemi që nga burimi e derisa derdhet në detin Adriatik, të mundohemi që ta ruajmë siç është. Dhe për këtë na kërkohet shumë pak gjë. Thjesht mos të derdhim çfarë na tepron lum. Nëse e bëjmë këtë, ne do të dimë që kemi në dispozicion një mrekulli të natyrës të pallogaritshme, të pallogaritshme. Bëhet luftë në linjën e mesme për Tigrin dhe Eufratin, për dy lumej që mbajnë gjithë linjën e mesme dy, që i masin me gram, me mililitër asasin e ujit, kush merë, sa merë, kush e merë, se është burim jetësor. Ne kemi i këndet pa marvesht, por është e rëndësishme që t'imbrojmë ujrat, edhe për këtë do të fillojmë dhe një përpjekje të fort për të marrë edhe në bashkëpunim me bashkinë dhe me tjerët, për të mos i hedhur në lumë ato që na teprojnë. Dhe besoj që e keni parasysh se çfarë i tepron njeriu. I tepron shumë gjë dhe shumë çka hedhim në lum. Sepse kujtojmë se ja hodhim, por fakt nuk ja hedhim, se e hedhim në lum, por na kthehet mbrapsht në tryez, në tavolin, në perime, në fruta, në ujin e pishit. Ose e gjejmë kur shkojmë atje në tale, në plazh, e gjejmë prapë ata që kemi shkarkuar këtu. Kështu që mbrojtja e ujrave në tërësi, aq më tepër këtu që keni një potencial të jashtëzakonshëm me liçenet fantastike që mund janë shtruar në adresa tashmë, por që mund të shndrohen shumë herë më tepër në adresa të mëdha
turistike dhe kanë potencial të jashtëzakonshëm me kusht që të ruajnë pastë. Dhe tjetër po e rëndësishme është çështja e mbrojtjes nga shfrytëzimi pa kriter i minjerave. Për fat keq kemi arritur gjatë tyre 3 dekadave që konceptin e minjerës ta degradojmë në absurd. Në që se dikur bëjë fjalë për një minjerë që shfrytëzohet një mineral të caktuar, e gjitha, një minjerë, gulqiza ishte që i shfrytëzohet, ose dhe batra, kur ishte kjo, apo krasta. Krasta. Sot kemi shkuar ke një situatë që ju e dini tashmë, me dhjetra e dhjetra e dhjetra subjekte të cilat shfrytëzojnë mineral në mënyrë të papërshtatshme. Jashtë kriterëve teknike, jashtë kriterëve ekonomike, jashtë kriterëve ligjore, jashtë kriterëve njerëzore ngjëherë, e kështu e kështu me radhë, dhe është detyrë e madhe tash për policinë dhe për organet tjera. I KMT dhe policia në radhë të parë për të intensifikuar kontrollin e territorit në të gjitha zonat ku shfrytëzohen minerale dhe mati, dibra janë ndër zonat më të prekura nga ky fenomen i cili sjell pasojë të mëdha. Bëhet fjalë për një pasuri kombëtare e cila nuk mund të shfrytëzohet në mënyrë antiligjore dhe nuk mund t'i shkaktoj pasojat në mjedis. Sepse shumë për e këtyre që shfrytëzohet me ligj apo pa ligj, këto pasuri nuk kujdesen dhe në fakt shkarkojnë në kurrizin e mjedisit, pra në kurrizin ton të përbashkët, pasojat e veprimtarisë tyre të parregullt. Dhe këtu janë edhe ata të ligjshmit edhe të paligjshmit, që nuk e kursejnë dorën, se kursejnë makinën për shku për ta përplasur, për t'i hedhur ato dherat, edhe gurët e shkëmbejt e papërdorshëm, ku të ketë rastin më të parë, e kjo gjë nuk mund të lejohet. Në fakt, në vendet moderne, sot në botë, nuk nxirret kurgjë nga minjera. Sot në botën moderne, nuk të le kush të nxjerrësh asgjë nga minjera, përveç se mineralin masi e ke pasuruar dhe e ke kthyer në trajt pastër. Asnjë lloj beti. I lën mrenat, e bën fabrikën mrenat e pasurimit në minjerë dhe nxjerrin nga nën toka vetëm ata metalin që duhet për ta përcjell dhe pastaj galerit i mbushin prap, i zbrazin, u marrin metalin, i mbushin dhe nuk lënë zgavra dhe nuk lënë asgjë në tokë. Kjo për ne është një çështje e duket fantashkencë, por të paktën që të ndalohet shkarkimi i dherave që nxjerrin, kudo që të ketë mundësi, kjo duhet marrë në dorë një orë më parë. Duhet kërkuar që të jenë vendet e grumbullimit të mbetjeve që dalin nga minjera të miratura dhe të ndërhyer fort në raste se kjo gjë nuk respektohet në konform legjislacionit fuqi. Nuk mund ta kthejmë një veprimtari ekonomike dikujt në një dëm katastrofik për pjesën tjetër. Po kështu dhe janë arsye tjera pasi që duhen parë me kujdes, që kanë të bëjnë me kriteret e tjera ligjore, me shëndetin e punëtorve, me masat mbrojtëse, me sigurinë atje, me administrimin e sidomos të lëndëve të plasë, e shumë aspekte tjera të cilat janë në kujdesin e policisë, po meriton vëmendje të shtuar e gjithë kjo çështje. Një aspekt tjetër i rëndësishëm i angazhimit të policisë dhe autoriteteve vendore dhe gjithë vendin në fakt ka lidhet edhe me luftën që duhet të bëjmë kundër kultivimit të kanabisit në Shqipëri. Më thonë shpeshherë njerëz që pse përmend kaq shpesh se krijon kot idenë e një përmasë të paqenë. Sigurisht nuk ka një përmasë shqetësuese që ne të jemi të alarmuar sot për përmasën e kanabis në Shqipëri. Për arsye se fal punës bërë gjatë këtyre viteve, ky fenomen që ishte ngulur rrënjë thellë në vendin tonë është shkull në thellë, kryesisht. Por problemi është që ne nuk mund të apushojmë këtë angazhim dhe nuk mund të flejmë mbi asnjë lloj iluzioni, për sa kohë nuk është krijuar në mënyrë të qëndrueshme një traditë pa kanabis. Përmes të angazhimit dhe kësaj pune që bëjmë dhe publikisht, ne duhet përcjellim e mesazhet e duhura, sidomos tek të rritë e këtij vendi,
që mos ta konsiderojnë kanabisin si një opsion për jetën e tyre. Fatkeqësisht është krijuar ky iluzion i rrem se mund ta ndërtosh jetën mbi kanabis. Mund ta përmirësosh jetën mbi kanabis. Në fakt duhet thënë që e vetmja gjë që mund t'i bësh jetës përmes kanabisit është ta shkurtosh atë. Dhe në fakt ka ndodhur shumë tri e kanë shkurtuar jetën e tyre apo të tjerëve përmes përfshirjes në këtë veprëtari kriminale, duke u gënyer nga parja e shpejtë, nga parja e madhe, e cila zgjat pak. Por ky fenomen na prodhon krim. Prodhon krim dhe çdo krim prodhon një krim tjetër. Sot prodhon një sherr, nesër një vrasje, po një vrasje na prodhon 10 të tjera më vonë, e kështu me radhë futemi në një rreth vicioz i cili duhet shkatruar sepse shkatrojmë jetën e tri vetat. Kemi për fat keq të rinë në Shqipëri që ende gjehen. Ende besojnë që po të bjerë kanabis fitoj më shumë se sa po të bjerë domate. Dhe nështë o funksionon një vit, dy vjet. Po harrojnë të varfrit, harrojnë të shkretit, që pastaj 10 vjet të kaluara në burg. Është kosto shumë e madhe. Jo vetëm për ata, po për shoqërinë, për familjen, për fëmijët që do të lindin aty, që do të jenë fëmijët e njëjtë burgosuri, që do të jetë gjithë jetën me hadhe, me damka në kurrizë e tjera. Dhe ky është qëllimi që të kërkojmë fort për të marrë me këtë punë. Dhe ky është qëllimi pse e bëjmë publik. Jo për të thënë se kemi një alarm të madh me çështjen e përhapjes së kanabis në Shqipëri, por duam që të përcjellim këtë mesazh dhe të sensibilizojmë të gjithë qytetarët, shkollën, autoritetet që të merren me këtë punë. Edhe një rënje shtet. Sigurisht policia ka marrë detyrat qarta. Ne kemi një plan kombëtar i cili angazhon të gjitha strukturat, të gjitha institucionet e vendit për të përfshirë në këtë luftë. Institucionet qendrore, autoritetet vendore, shkolla, shëndetësia, mjedisi, e tjerë, inspektoratet, e kështu me radhë. Policia po e po. Puna po vazhdon. Këtë vit po punohet me intensitet të shtuar, sepse janë shtuar dhe kapacitetet. Kemi më shumë mundësi këtë vit sa kishim një vit më parë. Kemi më shumë mjete, kemi më shumë drone, kemi më shumë helikopter. Kemi më shumë kohë. Se vitin e kaluar besoj e marrim mend që në këtë periudhë ishim pa shumë kohë, kishim edhe shumë halle të tjera. Do them që shanset për sukses të kujtdo që është përfshirë në punë janë zero. Praktikisht janë zero. Por prap duhet që të gjithë aktorët e përfshirë të vazhdojnë punën me intensitet të lartë. Policia në radhë parë. Dhe policia, e kam thënë edhe përsërisë vazhdimisht takime publike, nuk është brigada e korrjes së kanabisit në përmale. Në qovë se policia du dali të korë, për në thojza, zyrtarët që janë përgjegjës për atë si përfaqe. Kaq e thjesht është kjo. Policia nuk është një skuadër kostare, që dali me kost në dorë. Kosa policisë është kodi penal, ligji për të vënë përballë përgjegjësisë ligjore çdo që është përgjegjës për atë territor. Nëse është territor publik, vihen para përgjegjësisë të gjithë autoritetet publike që kanë përgjegjësi për atë territor. Duke filluar nga vetvetja, duke filluar nga inspektori ose specialisti i zonës që ka detyrë, nga ata të pyjeve, nga ata të kullotave, nga ata kryeplaku, nga administratori, ku diun se të gjithë. Të gjithë, Shqipëria u takon të gjithëve. Dhe plani për kanabisin quhet plan kombëtar, nuk është plani policisë, është plan kombëtar, që do të thotë të gjithë ata që e ndjen veten pjesë këtij vendi, që paguhen nga taksa paguesit të këtij vendi, duhet të ndjen përgjegjës dhe të marrin basa që këtu mos të ketë kanabis. Në qoftë se do të ketë, më vjen keq ta them, por pasoja do të jenë për shumë kat. Nuk po flas për ju që jeni këtu as për mat, po flas për gjithë Shqipërinë që të ky mesazh sa më shumë të përsëritet më mirë është. Vitin që shkoi ne kemi patur një numër të madh personash që janë penalizuar, që kanë paguar çmim të rënd. Edhe zyrtar policisë, edhe zyrtar vendor, edhe zyrtar të institucioneve tjera të inspektorateve. Dhe lutem që mos të kemi të njëjtën nevojë për të goditur prapë këtë vit.
lutem shumë që kjo nevojë mos të jetë dhe që të mos na lindë kjo nevojë, duhet një angazhim i madh të gjithëve. Angazhim jo thjesht për arsye se paguhemi për këtë punë. Kjo është një gjë. Po angazhim edhe për arsye se jemi shqiptarë dhe duhet të bëjmë përpjekje që mos të lëmë që të na shkojnë në rrugën e keqe fëmijët tanë. Kanabisi na prodhon vetëm të keqe. Vetëm të keqe edhe për atë që ka fituar në gjasmën në mënyrë iluzore disa para, nuk i ka dhënë kur gjë. I ka dhënë më shumë sherre, më shumë hasmëri, më shumë krim, më shumë rreziqe e kështu me radhë. Kështu që duhet të angazhohemi të gjithë, jam i bindur që sidomos këtu edhe në bazë të informacionit që kanë, që puna e bërë është mjaft inkurajuese dhe duhet ju inkurajoj më tej vazhdoni kështu sepse po bëni gjën e durr, po bëni punën e durr. Dhe një e fundit për të fushën e është çështja e pyjeve e përmenda pak në mënyrë të përcjellë, por duhet ta theksoj edhe herë si çështje të madhe. Këtu përvoja krijuar është pozitive, por duhet të jemi prap shumë vigjilent. Jemi bërë histori media shbotrore kohët e fundit me disa absurditete lidhur me masakrimin që i bëhet faunës nga disa qytetarë që nuk kuptojnë se çfarë bëjnë. Që shitet mishariu, historinë nga më të çmendurat që tash nuk jam në gjendje të them sa janë vërteta, por di që janë vërteta lajme, janë dhënë lajme shumë për të. I kam përcjellë drejtorit të policisë para çakosh një listë madhe që më erdhi me artikuj pa fund në përgjithë botën, sepse për një vend qytetruar nuk kuptohet dot se si mund të vritet një kafshë e cila nuk shërben as nuk është kafshë gjuhëtie, nuk hahet, nuk përdoret për ushqim. Mirë që vritet një derë i egër, tash i kemi moratorium, por domethënë mund të kuptohet, por që të vritet një ari, të shitet një ari ose të vritet shqiponja, ose të kapet shqiponja gjallë të shitet për të mbajtur në kafasin e ndonjë delinkuenti, janë gjëra që janë shumë të shëmtuara. Mirë, se e mora le nga prefektit vazhdoj. Thashje këto dëmtimet në këtë fush, jo vetëm që janë dëme krejt pa kuptim, por na dëmtojnë rënd imazhin. Në qofë se ne tentojmë të bëmi një vend adresë turistike për të huajt, ka ardhur koha që të kuptojmë
kuptojmë që kemi një përgjegjësi ndaj natyrës, por edhe ndaj kafshëve. Jemi ne përgjegjës për të mbajtur kafshët dhe për të ruajtur, jo kafshët për të ruajtur neve. E këtë përgjegjësi duhet ta zhvillojmë, sepse nëse arrim të psojmë dëme këtu në imazh, janë dëme shumë të thella, të cilat ne nuk kemi ende të ndërgjeshëm për t'u ditur për masën. Por për europianët është dobësi e madhe. Sjellja e papërgjeshme ndaj kafshëve të pambrojtura. Duke si luksi madh për të fol në Shqipëri për këtë gjë, por në fakt ka ardhur koha që ta kuptojmë këtë punë. Se do thotë njëri për hallet ndaje pas kemi. Por në fakt, në qofë se duham që të bëhemi adres turistike për turist që vinë nga vendet qytetërora, duhet që t'i kushtojmë rëndësi dhe kësajt, por në përgjithësi është me rëndësi që të vazhdoje puna për mbrojtjen e me rigorozitet të plot, të pyjeve të rësi dhe me pyllin nuk kuptoj vetëm pemët, por pemët dhe gjithçka që lidhet me të. Kjo është mbrojtja e pyllit. Dhe këtu duhet që policia prap, të shkojmë nga shkojmë të policia, po vemi, që të jetë e kujdesme për ta parë në këtë këndvështim në 360 gradë, jo vetëm për të parë se ku pritet ndonjë dru, por për ta parë në aspektin e gjuhëtisë paligjshme, gjuhëtisë ndërsi, dhe të gjithë aspektive tjera që lidhen me këtë. Ka shembuj të mirë në Shqipëri, po themi që kanë arritur të bëhen lajme botërore, po themi Karavastaja, thjesht me pak masa që janë marrë, me pak masa që janë marrë atje. Me mbrojtjen e mjedisit, ka bërë që atje të popullohet nga shpenë dhe tjera më radhë, dhe të kthehet një adres, kthehet lajme botërore, shkruan New York Times i për të. Ose, dhe të tjela, Shqipëria është e tjela është e gjithë Shqipëria. E tjela është e gjithë Shqipëria që me pak përpjekje dhe mund ta kthejmë një adres të madhe e të rëndësishme. Dhe sa i përket angazhimit të policisë, duhet të them dy fjalë për ta mbyllur. Duhet të them që policia e shtetit shqiptar është një strukturë e vogël, krahasuar në numër dhe me policitë e vendeve tjera. Tashi që të mbajmë parametrat e duhur të rendit të sigurisë me një polici të vogël, e cila është pothuajse sa gjysma e policisë në vendet e rajonit ose të Europës. Kemi 10 vendet bashkimit Europian që e kanë policinë për frymë më të madhe se sa kemi ne. Tashi ne kemi dy zgjidhje. Ose du të shtojmë shumë numërin e popullsisë, ose do të shtojmë shumë numërin e përgjegjësisë ose nivelin e përgjegjësisë qytetare, që mos i shpëmbëjmë parë të policë, por të bashkëpunojmë me të. Të bashkëpunojmë me të, se në qoftë se ne arrim të bashkëpunojmë me policinë si komunitete, ne nuk kemi nevojë për shumë polici. Në qoftë se arrim të bashkëpunojmë, të ndajmë informacion, të ja kursejmë punën dhe ta mbështesim me bashkëpunim dhe me informacion. Mund bëhet puna dhe me pak polici nëse kemi shumë informacion. Nëse sillemi si qytetarët e Europës, që kur ka një problem, ndërhyjnë vetë, ose kur s'ka mundësi për ndërhyrë vetë, paktën i binë telefonit dhe njoftojnë policinë në mënyrë që se policia në shërbim qytetarëve nuk bën në qëllim të vetë, nuk ka në qëllim të vetë. Dhe këtu kërkohet një rritje e madhe bashkëpunimit dhe këtu kërkohet që vetë policia të bëj hapin e parë në drejtim qytetarëve për të forcuar bashkëpunimin. Kemi folur për atë policimin në komunitet. Kjo duhet që nga një teori të shndrohet në një praktikë të përditshme të policisë. Dhe kjo do të thotë që policia në radhë parë merret me qytetarin normal dhe jo me kriminalët. Sepse tradicionalisht në Shqipëri policia, jo në Shqipëri, por edhe në përgjithësi në vendet që kanë përvoja diktatoriale, është konceptuar sikur policia është për të marrë me të këqit. Në fakt, në një vend demokratik, policia është në radhë parë aty për të marrë me të mirët, për të marrë me qytetarët dhe po marrë me të mirët, në qoftë se policia arrin të bëhet bashkë me qytetarët, ajo është e pamposhtur, thjesht është e pamposhtur dhe të këqit, pastaj e gjen vetë rrugën. E kanë, është fare thjesht të merresh me të këqit, kur ke qytetarët me vete dhe për vete. Dhe kjo duhet të kthehet në një lëvizje të fortë të policisë. Çdo punojës policie duhet ta
dhe çdo drejtues patjetër duhet që të ecë në këtë rrugë për ta forcuar, se vetëm kjo është mënyra për të arritur efektivitetin real të punës policisë dhe për të rritur besimin e qytetarëve. Qytetarët nuk është se nuk bashkohen nga policia se kanë në gjë kështu parimore, thjesht u mungon besimi. Besim i cili nuk është arritur të krijohet për shekuj me radh. Për shekuj e shekuj me radh shqiptarët e kanë konsideruar shtetin si diçka të huaj, sepse i tillë ka qenë rregullisht. Ka qenë i huaj, ka qenë i pushtuesit, ka qenë i diktatorit, ka qenë i tjetrit. Dhe tashmë kemi ardhur tek koha që ta kthejmë, ta konsiderojmë shtetin tonë, por që ta krijojmë këtë besim, duhet që ne, vetë policia e shtetit, ta meritojmë, se besimi nuk urdhërohet. As nuk fitohet duke thënë besoti mua. S'ndodh kjo. Besimi është diçka që lind, që krijohet. Dhe për këtë duhet të krijojmë ne prova. Prova reale që jemi të besueshëm. Do thotë që mos ta presësh në besë ata që të thotë një informacion. Mos thua se çat bëj erdha po mori në telefon këy komshiu, se ne jemi në rregull, po komshiu mori dhe se ndodhi edhe kjo. Që merr tjetri që ka zhurmë, ka tjetri se po digjet, e po i helvos se ka po djeg barin, mund ke hunda fëmijëve tjetrit. Dhe të nesmen e merr ai komshiu i thotë pse the policisë dje, sepse se polici ka shkuar e ka bërë këtë punë si burracak që është. Dhe kjo s'du të ndodhi. Dhe kjo janë 1001 gjëra të kësaj natyre, të cilat duhet të na çojnë drejt krijimit të besimit, fitimit të besimit, meritimit të besimit përballë qytetarëve. Dhe po e bëjmë këtë ditë që kemi lehtësuar në thelb edhe punën tonë. Mrapa. E kemi lehtësuar shumë punën tonë. Nuk ka nevojë të shkosh në fund të dunjas, ta xhosh 2 ditë rrugë për të mësuar diçka, se mund të të vijë informacioni prej atje, këtu edhe të thotë që është puna kështu. E tjera, megjithatë unë duke e mbyllur, ju falenderoj për punën që keni bërë deri tani. Dhe shpreh besimin që do ta vijoni së bashku këtë përpjekje në funksion të përmirësimit të standardit të jetës së qytetarëve tanë edhe në shërbim të ardhmes së fëmijëve tanë. Kështu që ju falenderoj dhe ju uroj gjithë mirat.